Ju falenderoj që ju keni përgjigjur ftesës sonë për t'ju informuar për të arriturat e planit tonë strategjik për vitin 2021. Sot jam bashkë me kolegët e mi nga kabineti, nga ministria, por në mungesë të tjerëve që janë në teren. Dua t'i falenderoj të gjithë së për bashkëpunim dhe punën e arritur me sukses deri më tani. Plani i Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë për vitin 2021 përfshin 6 prioritete strategjike, ose të ashtu quajtura objektiva strategjike, që janë përmirësimi i mjedisit të të berit biznes, zhvillimi i politikave industriale dhe tregtare, zhvillimi i ndërmarrësisë, inovacionit dhe pranë industriale, zhvillimi i qëndrueshëm nëpërmjet turizmit, promovimi dhe përkrahja e investimeve, si dhe e rëndësishme që është përmirësimi i infrastrukturës së cilësisë, duke përfshirë edhe mbrojtjen e konsumatorit. Ju njoftoj se mandati im ka filluar së pari me rishikimin e gjitha funksioneve në ministri, ku kemi pasur edhe bashkimin e portfoljeve nga ish Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, dhe si prioritet kryesor janë marrë çështjet që janë në pritje për shumë vite, sidomos ato që kanë reflektuar negativisht në raportin e marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe rrjedhimisht kanë sjellur shumë vështirësi në të berit biznes dhe kanë sjellur më shumë sfida dhe më pak progres në Kosovë. Si prioritet i kemi dhënë pra përshpejtimit zbatimit të masave që rrjedhin nga agenda evropiane, dhe me kënaqësi ju njoftoj se kemi arritur të zbatojmë 75% të masave si obligime nga Ministria e Industrisë dhe Ndërmarrësisë të planit të agendës evropiane përfshirë këtu zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Gjatë të njëjtit vit kemi krijuar grupe punëse për hartimin e politikave të industrisë, ndërmarrësisë, inovacionit dhe investimeve, të cilat do të jenë edhe si udhëheqësues për identifikimin e të gjitha potencialeve të industrisë kosovare që do të jetë e mundshme të jetë edhe pjesë e zinxhirit të vlerës për furnizim në rajon në Evropë me gjerë. Me analizat mirëfillta të bazuar me evidencë nga terreni, unë mendoj që dhe besojmë së bashku me kolegë që do të identifikohen potenciale të rëndësishme dhe gjithashtu do të investohet më shumë, sepse këto industri të cilat janë me aq pak kapacitet të vogël dhe me aq pak pjesëmarrje në bruto produktin vendor kanë potenciale të ndërmarrësisë që mund të jenë edhe si furnizues të arshëm të zinxhirit të vlerës në tregun rajonal dhe me gjerë. E sa i përket realizimit të agendës së planit të agendës evropiane, duhet të notoj se kemi afër 11 ligje që kemi miratuar në qeveri, që disa nga to dhe janë aprovuar në parlament. Është projekt ligji për tregtinë me produktet naftës dhe karburantit të ripërtritshme, i cili ka pritur më shumë se 10 vite për miratim. Është projekt ligji për inspektimet që ishte një reformë shumë vjeçare në pritje dhe që do të mundsoj edhe rishikimin dhe rifunksionalizimin e inspektorateve në Republikën tonë. Është projekt ligji për mbrojtjen e konkurrencës, projekt ligji për tregtinë me jashtë, projekt ligji për turizmin, projekt ligji për punimet nga metalet të çmuara, projekt ligji për topografitë e gjysmëpërqyesve, projekt ligji për dizajnin industrial dhe projekt ligji për patentat, për markat tregtare dhe për sekretet tregtare. Në procedurë të miratimit janë edhe projekt ligji për nxitjen dhe mbrojtjen e investimeve, projekt ligji për zonat ekonomike, projekt ligji për rezervat e detyrueshme të naftës dhe projekt ligji për ndërmarrësi dhe inovacion, pra që janë në shqyrtim të mbrëmshëm. E tani, një nga një, është mirë të ju njoftoj për objektivat strategjike, për pos ligjeve dhe cilat arritjet tona janë në secilën fush, pra duke filluar nga objektiva e parë përmirësimi të berit biznes, për pos që janë domethënë ligjet që i përmenda, projekt ligjin për konkurrencë, projekt ligjin për inspektime, është edhe miratuar edhe kodi për qeverisin korporative dhe janë miratuar udhëzimet administrative për regjistrimin e zyrave të përfaqësisë së shoqërive të huaja tregtare, dokumenti për regjistrin e pronarëve përfitues dhe koncept dokumenti për shoqëritë tregtare, po ashtu edhe Agjencia e Regjistrimit Bizneseve ka nënshkruar edhe marrëveshje të tjera për bashkëpunim për të ngritur më shumë edhe mirë funksionimin e kësaj të agjencie dhe me qëllim të promovimit dhe të avancimit të ndërmarrësisë dhe të përforcimit dialogut publik, janë organizuar po ashtu edhe ditët e biznesit të vogël dhe me këtë rast janë realizuar 3 konferenca informuese prej Prishtinë dhe në Gjakovë.
Po ashtu me qëllim përkrahjes dhe fuqizimit të gruas në biznes, është realizuar panajiri gratë në biznes në Prishtinë, ku kanë marrë pjesë 13 bizneseve OEQ. Është përmirësuar mbikëqyrja e tregut, rritja e inspektimeve është në rritje për 54%, pra gjithsej nga 1690 inspektimet e vitit të kaluar, tani kemi 2602 inspektime në këtë vit, pra 54% rritje të inspektimeve, dhe adresim të kërkesave të konsumatorit dhe adresim të vështirësive të eksportuesve tonë. E vlen të përmendet, shumë e rëndësishme është edhe për agendën evropiane dhe për bizneset tona, programi i tregut të përbashkët ose Single Market Program, që është hapur mundësia përfitimin nga ky program i tregut të përbashkët, me financim nga Bashkimi Evropian, ku tani kompanitë kosovare, përfshirë edhe shoqatat e bizneseve, mund të aplikojnë në thirrjet e hapura nga programi i tregut të përbashkët. Programi i tregut të përbashkët do të mbështesë sektorët e ndryshëm industrial me një buxhet prej 4.2 miliard euro për periudhën 2021-2027. Kjo pra është sa i përket prioritetit të parë strategjik të kësaj ministrie. Dhe tani t'ju informoj me tutje për prioritetin e dytë, sipas planit, që është zhvillimi i politikave industriale dhe tregtare. Kemi themeluar pra grupin punues të strategjisë industriale. Kemi finalizuar analizën e 5 sektorëve industrial. Dhe përpas ligjit që përmenda për zonat ekonomike, është organizuar pjesëmarrja e Kosovës edhe në panajirin ndërkombëtar Expo 2020 në Dubai, si ekspozitë ndërkombëtare më e rëndësishme me pjesëmarrje të 192 shteteve dhe 25 milion vizitorë për 6 muaj, tetor 2021 mars 2022. Përpos përgatitjeve në nivel kombëtar për pjesëmarrje në shumë tema, të udhëhequra nga faktikisht nga kjo ekspozitë dhe të organizuara në nivel të shtetit tonë nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, ne vetë si kemi bërë thirrjet publike për sektorët industrial, të cilët kanë marrë pjesë së bashku me shoqatat përkatëse industriale, dhe po ashtu për akterët e inovacionit dhe ndërmarrësisë dhe akterët e turizmit, të cilët kanë marrë pjesë në ditët e konferencave forumeve globale biznesore në temat fushat përkatëse. Është më rëndësi përmendet që është në aspektin e tregtisë, është miratuar vendimi për anulimin e pjesëshëm të udhëzimit administrativ NAN 2020 për kontrollin dhe cilësinë e karburanteve të lengta të naftës, pasi që disa nene janë qartazi në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet në fuqi, andaj është dashur të revokohen. Përpos miratimit të projektligjit për tregtinë e jashtme, është miratuar edhe udhëzimi administrativ për përcaktimin e kushteve dhe kritereve për subjektet që merren me tregtimin e duhanit dhe produkteve të tij. Po ashtu është miratuar edhe programi për eliminimin e barrierave tregtare sipas neneve 34, 36 të traktatit për funksionimin e Bashkimit Evropian. Dhe siç jeni të njoftuar, si më herët, është dërguar edhe letra në CEFTA për largim të përfaqësimit të UNMIK-ut nga kjo marrëveshje dhe përfaqësim të plotë të Kosovës në këtë mekanizëm, e cila nuk është miratuar nga Komiteti i Përbashkët për mungesë të konsensusit. Ndërkaq Kosova ka kundërshtuar miratimin e konkluzioneve ministrore dhe të 3 propozim vendimeve, ku një ndër to vlen përmendet njohja e operatorëve ekonomik, që ishte si propozim nga Serbia. Sa i përket tregtisë, tutje kam nxjerrë edhe 4 vendime për tregti. Është vendimi për masat mbrojtëse antidumping në vlerë prej 0.03 cent për importet të disa llojeve të koncentratit për shpesë dhe kafsh, masa mbrojtëse prej 0.03 cent për importin e bllokave standard 19-19-25 nga Serbia, për vlerat kufizuese të vajrave motorike, si dhe masat mbrojtëse në importe për produktet konditorike nga Serbia. Sa i përket prioritetit të tretë, që është zhvillimi i ndërmarrësisë, inovacionit dhe pronësisë industriale, ne përpos draftimit të projektligjit për inovacion dhe ndërmarrësi jemi duke finalizuar dhe presim së shpejti edhe më shumë progres në grupin punues për draftimin e politikës kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi. Po ashtu në këtë fushë, përmenda më herët, është bërë edhe pjesëmarrja bizneseve të fushës së
teknologjisë informative në Expo 2020 dhe tani version kthyer nga Dubai. Në gusht të këtij viti është bërë shpallja për mbështetjen e bizneseve fillestare dhe projekteve inovative, ku I kishim të zëtuar ofër 1.1 milion euro për inovacion dhe vetë janë shpallur rezultatet për kompanitë përfituese. Ndërsa në kuadër të iniciativës për fuqizim digital, gjatë këtij viti janë realizuar dy fazat të përkrahjes së bizneseve, ku në njërën kanë përfituar 40 ndërmarrje, derisa në fazën tjetër janë përkrahur 11 ndërmarrje në procesin e transformimit digital. Po ashtu vlen të përmendet që është themeluar grupi punuesi I cili është duke punuar në hartimin e programit për pronësi industriale për vitin 2022-2025 dhe ky dokument strategjik do të fuqizojë sistemin e pronësisë industriale duke siguruar nivel efektiv të regjistrimit dhe mbrojtjes së të drejtave të pronësisë industriale. E sa I përket prioritetit të katërt, që është zhvillimi I qëndrueshëm nëpërmjet turizmit, ndonë se ky sektor nuk ka pasur shumë vëmendje, është një prioritet në vetë në këtë vit dhe vitet në vijim, pra për programin qeveritar të tanishëm që kemi, dhe deri më tani kemi aprovuar, miratuar në qeveri ligjin për turizmin, dhe po ashtu është në finalizim strategjia për turizmin, dhe për më shumë është më rëndësi të përmenden edhe thirrjet e granteve të cilat kanë sjellur diskriminim pozitiv ose përkrahje për sektorin e turizmit, sepse ky sektor nuk ka pasur vëmendje të mëhershme, pra në grantet për ndërmarrësi, për inovacion, sektori I turizmit përpos kritereve që ishin për grupet e marginalizuara, gra, të rinj, ishin edhe sektori I turizmit që do të ketë një prioritet në vete. Dhe është më rëndësi të përmendet po ashtu çka është më rëndësi tjetër për fushën e turizmit që ne do të krijojmë edhe zinxhirin e vlerës ofertës për turizmin, por me tutje do të krijojmë edhe brandin e turizmit për Kosovën. Pra jemi në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar dhe presim më shumë progres në fushën e turizmit, në fushat multidimensionale duke filluar nga kultura, trashëgimia kulturore dhe po ashtu vlerat natyrore dhe potencialet që kemi. Në kuadër të objektive strategjike ose prioritetit të 5, sepse s'dua t'ju lodhi për më shumë, por të shkoj në prioritetin e 5, kemi promovimin dhe përkrahjen e bizneseve dhe kemi filluar në krijimin e grupit punues për hartimin e politikave kombëtare për investime dhe siç përmenda projekt ligjin për nxitjen dhe mbrojtjen e investimeve që është finalizuar dhe ka kaluar konsultimet publike. Në kuadër të kujdesit të më pastajm janë kontaktuar 584 bizneset e huaja dhe janë zhvilluar vizita tek 94 investitor, të cilët u është ofruar përkrahje nevojshme. Vlen të përmendet se nga të dhenat nga Banka Qendrore e Kosovës është se viti 2021 është për 52.9% më shumë investime se viti 2020, apo 79.7% më I lartë se viti 2019. Në bazë të raportit të BÇK-s, po ashtu vlera e eksportit janar-gusht 2020 ka qenë 290.1 milion euro, ndërsa vlera e eksportit janar-gusht 2021 ishte 471.9 milion euro, që nëse krahasohet periudha e njëjtë kohore atëherë del se kemi rritje për 62.7% të eksportit në vitin 2021. Vlen përmendet se SBA dhe Shqipëria janë vendet e para ku Kosova eksporton, ndërsa Shqipëria është vendi I 5 për import në Kosovë dhe ka rritje edhe më shumë të bashkëpunimit në mes të këtyre dy shteteve në raportet tregtare, pas krijimit të kontakt të sekretariatit të përbashkët për t'i adresuar këto probleme që kemi sa I përket çështjeve tregtare. Janë realizuar edhe shumë konferenca virtuale, pjesëmarrje në forumet ekonomike biznesore në Gjermani, Austri, Japoni për promovim të investimeve në Kosovë me potencialet konkurruese pas COVID-19, ku Kosova ka disa avantazhe konkurruese, sidomos tani pas COVID-19, kur shumë biznese nga bota shohin për t'i zvogluar shpenzimet e tyre operacionale dhe të transportit, për të qenë më afër bregut ose nearshoring, dhe për të diversifikuar furnizimet e tyre. Andaj Kosova shpreh një potencial të mirë me shumë avantazhe, duke filluar nga
nga fuqia punëtore, rinia, potencialet që janë legislative, infrastrukturore, digjitale dhe sistemet tatimore. Sa i përket forumit ndërministror për investime strategjike veç është rifunksionalizuar dhe Komisioni është në proces të shqyrtimit të 9 projekteve strategjike të cilat kanë plotësuar aspektin teknik dhe tani pritet të bëhet vlerësimi dhe shqyrtimi profesional i këtyre projekteve dhe vlera totale investive 9 projekteve investive të cilat kanë rekomandime pozitive nga ana e grupeve operacionale është 840.5 milion euro. Në objektiven e 6, që është përmirësimi i infrastrukturës së cilësisë përfshirë mbrojtjen e konsumatorit, sidomos infrastruktura e cilësisë që është shumë e rëndësishme nëse ne duam të jemi furnizues alternativ ose potencial për shumë industri nga Evropa, si vend potencial për furnizim të diversifikuar, të cilët shikojnë tani pas COVID-19 që zvoglojnë sa më shumë shpenzime dhe të kenë furnizime alternative, është shumë e rëndësishme certifikimi. Dhe sa i përket certifikimit, do t'ju njoftoj me vonë për grantet që i kemi dhënë, faktikisht dhe do t'i japim më shumë, por po përmendis pari që është më rëndësi edhe koncept dokumenti për sigurinë e përgjithshme të produkteve dhe koncept dokumenti për mbrojtjen e konsumatorit, të cilat janë miratuar në qeveri. Ligjin për punimet e metaleve të çmuara e përmenda, veç se ka kaluar edhe leximin e dytë në parlament. Dhe po ashtu janë miratuar në qeveri programi për mbrojtjen e konsumatorit për vitet 2021-2025, rregulloria teknike për pajisjet me gaz, rregulloria për mjetet matëse ligjërisht e kontrolluara, udhëzimi administrativ për caktimin e tarifave dhe komisioneve për akreditim dhe shërbimeve të tjera të ofruara nga Departamenti i Akreditimit, rregulloria për pajisjet me gaz, udhëzimi administrativ për vendosjen e tregtë të dyrëve dhe dritareve, udhëzimi administrativ për vendosjen e tregtë të pllakave taras, si dhe është nxjerrë vendimi me tituj dhe referencat e 355 standardeve të harmonizuara për sigurinë e makinerive. Është më rëndësi të përmendet edhe platforma e regjistrit të rregullave teknike, e cila është funksionalizuar dhe janë vendosur edhe në regjistër për draft rregullore teknike, një draft rregullore teknike, 41 rregullore teknikës dhe 16 trupa të emëruara për vlerësim të konformitetit. Janë adresuar rreth 2000 ankesa në lidhje me shkeljet e të drejtave të konsumatorëve në tregun vendor, shumë prej të cilave kishin të bëjnë me kualitetin dhe cilësinë e produkteve dhe shërbimeve. Vlen përmendet se besimin e qeverisë në re ku janë pranuar 300% më shumë ankesa të adresuara vetëm nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Sa i përket certifikimit dhe kualitetit, rritjes së kualitetit të ndërmarrjeve tona të vogla të mesme që janë me potencial të eksportit, është më rëndësi të përmendim grantet e rëndësishme përmes skemave të ndryshme që i kemi lansuar gjatë këtij viti. Pra përmenda një nga inovacioni, ne kemi qëllimin që të përmirësojmë konkurrueshmërinë e bizneseve tona në tregjet ndërkombëtare dhe përpos granteve për inovacion që përmenda kemi mbështetur edhe 3 skema tjera për bizneset tona vendore. Skema e parë ishte në vlerë për 500.000 euro për makineri për prodhuesit dhe përpunuesit vendor me potencial eksporti dhe krijim të vendeve të punës. Skema e dytë në vlerë për 2 milion euro për ndërmarrësi duke i mbështetur bizneset fillestare të vogla dhe të mesme për avancim të makinerisë dhe ngritje të kapacitetit. Skema e tretë pra që ishte e inovacionit 1.1 milion euro, ku edhe të rinjtë tanë që s'kanë pasur as bizneset të regjistruara kanë pas mundësinë të aplikojnë dhe pas 3 muajsh të regjistrojnë biznesin. Dhe rëndësishme të përmendje është e fundit që është si lajm i mirë për shumë bizneset tona për 142 prej tyre me potencial eksportit,